shqiptarët që vinë për i të shkruarës, ngarkuar me misionin e asaj poshtërsis vjetër, ortaku shtetë ja numërojnë të vlerën e pronës. Ndërsa investitorit i zënë veç, vetëm likuiditetin që a i deklaron si financim, i gachëm për fazën e parë. Dhe duke qënë se turpin këtat pa udhë e kanë ngrënë me bukën e pavarësisë, plot 110 vjetë më parë, i qajnë daullet e veshit miletit që dhe taksat na që nga falur të tëra. Po jo more, asgjë nuk është falur. Jam plot 1.069 miliard euro që shteti shqiptar do të përfitoj nga të vëshëja, nga tatin fitimi dhe nga kontributet tjera. Ndërsa taksa e ndikimin në infrastrukturë nuk falet, por është kontribut i ortakut shtetë, i cili zotron 33% të aksioneve. Dhe ky 33% nuk ndryshon në asnjë moment, ndërkohë që ky ortakut shtetë i futur në këtë investim nga ne tradhtorët, për që një pranishëm aty me emër të gjithë taksa paguzve shqiptarë, ka veto për të miratuar bugjetin në dispozicion të këti projekti, si dhe të bërgjit dhe të gjdo vendimarje me nësi. Kur ka ndodhe në njëherë? Kur? Që shteti shqiptarë të hynë investim si ortak dinjitos, me aksionet e veta, apo ka ndodhur kur Shqipëria ju ofrua investitorve me 1 euro, një cka nga Napoleoni i Gjirizave, dhe Petër Mankut i kërkoj gjysë për gjysë me Gjirizin Napoleonik ndarja e shamis kërcimin nga Belaja në këmbim të marjes për 1 euro, vetëm 1 euro të tërë zonës. Jeni ortak, thonë, në një kompani offshore. Mufot dhe qufot, ku nuk mungojnë dhe gjelat e detit, sepse janë një prurje e re demokratike. Ndërkohë që kompania Eagle Hills është regjistruar në Abu Dhabi me përfitues fundor të ditur të bërë publik në komisionet e kuvendit.